Un kam Leonida Musajin, lidhje të drejtë për drejtë në këtë çast nga qyteti Durrësit për të parë së bashku se për çfarë bëhet fjalë. Leo, të përshëndes. Atëherë është rasti i dytë. Mund të kemi emrin e elaboratorit dhe janë 5 persona dhe në këtë rast arrestuar? Ju le të përshëndes, është paka shumë e njëta skemë si e pak ditë dhe më parë ku arrestuan 5 persona dhe një tjetër u shpallë në kërkim, ndërkohë që mbrëmjen e djeshme policia e Durrësit dhe sigurisht sektori i krimit ekonomik ka arrestuar 5 persona të tjerë, një ka shpallur në kërkim pronarin e këtij laboratori dhe një punonjëse të një agjencie udhëtimi e ka proceduar në gjendje të lirë, ndërkohë që për sa i përket emrit të laboratorit i cili lëshot dhe le të themi teste të COVID-19 të falsifikuar ose fiktive, si që të ndryshe, është pikërisht laborator që gjendet pas shpinës time, është laborator Lami, i cili është pothuajse vetëm 4 metra në linjë aerore, larg laboratori tjetër, Olimpia, i cili pak ditë më parë u mbyll nga anë policisë dhe prokurorisë për të njëjtat arsye. Përsa i përket rastit të sotëm, janë arrestuar, që ta që pak më parë, 5 persona, konkretisht janë arrestuar Albiona Cuku, Blerina Maloku, Aslan Diva, është arrestuar gjithashtu, është shpallur në kërkim Lufti Lami, 52 vjeç, i cili është edhe pronari i këtij laboratori, ndërkohë që janë arrestuar dhe 2 persona të tjerë të kompanisë së udhëtimeve Crystal Travel, është pikërisht shtetësja Artiola Budani dhe Ornella Salaku, përkatësisht 24 dhe 40 vjeçë. Pra, Leo, një skem e mirë organizuar, ku, po. Edhe në këtë rast bashkunimi bëhet me agjensitë e udhëtimeve. Si u arrit në konstatimin e këtyre dy rasteve, së pari dhe së dyti, afërsisht, sa vërtetime teste shlëshonin në ditë? Dhe me kundrejt çfarë pagesave? Në fakt janë të dyja këto laboratori janë pranë njëri tjetrit, madje kanë edhe bashkëpunuar me njëri tjetrin pasi rradhët kanë qenë shumë të gjata. Të dy këta laborator janë të instaluar në hyrje të portit detar të Durrësit dhe konkretisht në hyrjen e sektorit të udhëtarëve. Është le të themi si tip ndalesë, kjo këtu është gjetur dhe është përshtatur në mënyrë perfekte dhe ngritja këtyre dy laboratorëve pasi të gjithë qytetarët të cilët udhëtonin jashtë vendit, pra në vendet e Bashkimit Evropian, fillimisht do të përballeshin pikërisht me këta dy laborator të cilët janë pranë njëri tjetrit me reklamime të jashtëzakonshme për të rënë sy. Praktikisht është rënë sy nga ana e policisë e cila ka arritur në portin e Durrësit që të si pasoj e paraqitjes numrit të lartë të personave të cilët lëshonin vërtetime këto dy ose i pajisnin këto dy laborator me vërtetime të tamponëve negativ të COVID-19-ës, është ngritur shqetësimi nga ana policisë e cila me anë të krimit ekonomik ka ardhur dhe ka kontrolluar. Fillimisht janë futur në lojë dy agjentë të policisë së Durrësit, të cilët kanë kërkuar ata tamponët. Ju është thënë që për pak minuta do ta keni në dorë përgjigje negative të tamponit. Kështu është vepruar faktikisht. Atyre ju është dhënë përgjigje negative të tamponit në arkun e pak minutave, diçka absurde pasi edhe testet e shpejta nuk janë aq të shpejta sa procedura që ishte kryer. Janë ngritur dyshimet, janë nisur hetimet, pastaj janë sekuestruar edhe le të themi dhe bazat materiale në këto dy laborator dhe më pas është konkluduar se këto dy laborator pajisnin qytetarë të cilët do të shkonin ose do të udhëtonin në vendet e Bashkimit Evropian, janë pajisur pra me tampon negativ, fiktiv. E qartë. Mirë, Leo, unë të falenderoj. Faleminderit atëherë edhe për këtë raportim. Në rast se do të ketë të reja, ne padyshim do të lidhemi sërish bashkë.